Don se intensiteti reshjeve të shiut ka rënë situata e krijuar nga përmbytjet në Kurbin vijon të jetë rënduar. 10 hektar tokë bujqësore janë në pushtetin e ujit në zonën e Shullazit dhe të Fushëgjormit. Banorët thonë se kjo gjendje është e vazhdueshme sa herë ka reshje shiu dhe kjo ndodh nga bllokimi i kanaleve kulluese, në të cilat nuk është ndërhyrë prej dekadash. Siç e shikoni vetë, të gjitha kanalet janë të bllokuar sepse bashkia e Kurbinit hesht nuk merr asnjë mas as për pastrimin e kanaleve, as për kullimet. Nuk pastron kanalet. Kanalet shive vesti, ashtë nuk ka pastrojit. Mund të shikojsh dhe ma poshtë, këtë tjetër, filmës tjetër, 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 më rralë. Tu ka 30 vetët e shokë se këtu, nuk ka vu dorë kush aska, ashtu në kush. Kanalet jesen më lëkret, nuk ka pët kush për ta. Po hapë kanalet, hikujti këtu se këtu nuk ka pas probleme me partin e punës tu. Tështi, dëmet e shkaktuara në sektorin e bujqësisë janë të konsiderueshme, pasi të mbjellat ndodhen në ujë prej 4 ditësh. Janë dëmtuar të gjitha parcelat që janë të mbjelluna me grun, janë dëmtuar, janë gjurët, të gjitha. Ka dëmtime kolosale në sektorin e bujqësisë. Tu mu më dëmtuar një 50 denga jaq, si mi ka myta që ujti, një 3 fuqia minisër, do zëshë puli i ka përla, i ka marë zëshë puli që i ka që u kretë poshtë, nuk e në të zëshë puli s'pare. Si pas të dhënave zyrtare të emergjencave civile në qarkun e Leshës, ndollen në nuj 770 hektar tokë bujqësore, 470 në bashkin Lesh dhe 300 në bashkin Kurbin. Ndonë se në njësit administrative Fan dhe Orosh në Mirdit, ka patur reshje dëbore, drejtësia të cilës ka arritur dhe në 30 cm, por pa krijuar probleme. Gjithashtu është normalizuar edhe furnizimi me energji elektrike në të qita zonat e qarkut Lesh.